Mirëmbrëma të gjithëve të dashur miq, mirë se erdhët në Radar. Ora është 19:00, sot është 26 nëntor 2020. Jemi një vit pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit të kaluar dhe fokusi më i madh i Radarit sot do të jetë pikërisht tërmeti i një viti më parë. Një nga lajmet e këtyre 60 minutave informative thotë se asnjë nga personat përgjegjës për 51 viktimat e tërmetit të një viti më parë nuk është dënuar akoma nga drejtësia. Nga 70 akuzuar në 3 prokuroritë e vendit, aktualisht në qeli është vetëm një person. Është ai që ndërtoi shtëpinë e familjes Lala në Durrës ku shuan 8 antar. Qeveria nuk e ka përfshirë në planin e rimbëkëmbjes nga tërmeti qarkun e Dibrës. Në zonën e Klosit janë 57 shtëpi të cilat janë të pabanueshme. Disa banor vazhdojnë të strehohen në çadra e të tjerë në shtëpi të dëmtuara që vazhdojnë akoma të jenë një rrezik shumë i madh për të shembur. Asnjë përfitim financiar nuk është parashikuar për ta, ndërkohë ABC sot do të sjellë dëshmitë nga fshatrat që kanë mbetur jashtë hartës së rindërtimit. Ka një lajm të mirë, Emiratet e Bashkuara do të ndërtojnë 2000 banesa për familjet e mbetura pas tre nga tërmeti i 26 nëntorit. Kryeministri Rama ka nënshkruar sot marrëveshjen me Abu Dhabin në një vjetorin e tragjedisë. Lideri opozitës Basha nga ana tjetër në Thuman ka folur si kryeministër duke premtuar që do t'i japi fund kësaj katastrofe. Nga pandemia do të shohim vendimet e fundit të Ministrisë Shëndetësisë më pas të Ministrisë së Arsimit. Nga 1 dhjetori, shkollat në Shqipëri do të mbyllen pjesërisht. Vetëm filloria dhe matura do të qëndrojnë të hapura. Klasat e tjera, nga klasa e 6 deri në të 11-ën do të alternohen me mësimin duke përfshirë edhe mësimin online. ABCU informon me kalendarin e ditëve të mësimit, çfarë do të zhvillohet në shkollë, çfarë do të zhvillohet në shtëpi. Është zgjidhur më në fund problemi i kompanive shqiptare, llogaritë bankare të aksionerëve dhe administratorëve nuk do të bllokohen në rast se kompania do të rezultojë me borxhe. Ministria e Financave është tërhequr nga vendimi pas presionit që ka pasur nga sipërmarrësit. Me debitorët në këto raste do të merret vetëm gjykata. Jemi një vit më pas, ishte ndoshta tragjedia më e madhe që kishte përjetuar populli shqiptar. 51 jetë humbën. Qindra persona luftuan me plagë nëpër spitale, e mira shtëpi u katandisën të pabanuara. Është ky bilanci i dhimbshëm i tërmetit të 26 nëntorit të një viti më parë. Sot, një vit më pas, dhimbja sigurisht që nuk është shuar, por me sa duket edhe pasojat e tërmetit. Sigura raportohet për 2 viktima, ndërkohë që mendohet që ka 10 lënduar në rënë. Priste këtë tronditje që preku të gjithë. Atë mëngjes të ftohtë të 26 nëntorit, të një viti më parë. Ora është 5:21 minuta, është konfirmuar janë 2 pallate shkatruara në Thuman, dyshohet për 2 viktima. ABC ishte i pari ekran që nisi transmetimet. Informacioni ishte konfuz e gjithkush shpresonte të mos kishte jetë të humbura. Por fatkeqësisht kjo nuk ndodhi. Tashë pallatë të mikrop mrena, sa dushëm viktima. Mund të jesh shumë? Janë 3-4 familje. Numrat e viktimave nisën të rriteshin orë pasore. A se në gjithë në palati pa një të një të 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 jetë mërëma. Nuk i të një të të jetë mërëma. Trauma ndjej në gjdo siren autoambulance me njërës të lënduar. Dita nisit të zbarthte e bashkë me të dhe pasojt e pa imagjinueshme. Njerëzit kërkonin të afërmit që nuk e kishin pranë. Ndërkohë filluan të dukeshin edhe pasoja tragjike. Trupat e pajet nisën të nxirreshin nga rënojat. Për shumë ditë ishte vetëm kjo panoramë që vinte nga çdo zonë e prekur, e veçanërisht nga Durrësi dhe Thumana. Shifrat ishin të frikshme. Tërmeti mori 51 jetë njerëzish e qindra u plagosën. Mira familje humbën gjithçka. Mbi 11.000 banesa u shpallën të pabanueshme.
është folur shumë gjatë këtij viti pas tërmetit të 26 nëntorit të 2019-s për rindërtimin. Është premtuar po ashtu shumë, po me sa duket, jo të gjitha zonat që janë dëmtuar nga tërmeti janë përfshirë në hartën e rindërtimit. Qeveria, për shembull, nuk ka përfshirë në planin e rindërtimit qarkun e Dibrës, i cili u prek nga tërmeti 26 nëntorit. Në zonën e Klosit janë 57 shtëpi të pabanueshme dhe ata sjellin për mikrofonin e ABC-s dhe gazetarit Xhevair Xhabinja shqetësimet e tyre. Në Shqipëri janë tre qarqe të cilat qeveria i ka futur në planet e rindërtimit. Pas Tiranës e Durrësit ku përfshihet edhe Thumana, u vendos edhe qarku i Lezhës që të jetë pjesë e projektit, ku zona më e dëmtuar ishte Kurbini. Por tërmeti 26 nëntorit trënoi shtëpi edhe në qarkun e Dibrës. Kjo zonë nuk është përfshirë në planet e qeverisë dhe rindërtimi atje ende nuk ka filluar. Në këtë qark janë 10 familje të cilave u janë shkatruar shtëpitë si pasojë tërmetit të një viti më parë. Më e dëmtuara është bashkia e Klosit. Kjo është lista e kësaj bashkie e cila trajton aktualisht 57 familje me bonus qeraje, ndërsa shtëpit nuk dihet se kur do të fillojnë nga ndërtimi, pasi forma do të jetë ndryshe nga ajo e rindërtimit. ABC bisedoi me prefektin e Dibrës Nexhmedin Shehu, i cili na tregon mënyrën si do bëhet kompensimi i familjeve, sa është vlera që përfitojnë dhe kush do t'i rindërtojë. Shtëpi në dinin time nuk janë ndërtuar, parasysh se nuk do të ndërtohen nga shteti. Ato do marrin vlerën e dëmit shkaktuar sipas ligjit 50% e vlerës. Edhe kjo punë ka zgjatur parasysh se mon edhe kapacitet të bashkisë Klosit si ka pas të mjaftueshme. Por edhe kjo ndim do shumë kohë që do shkojnë në xhepat e banorëve. Sot kalon këshill bashkiak kalendosjet dhe i përcillen prefektit dhe ne do i përcillim në Tiranë për t'i fut në procedurën e kompensimit. ABC ishte në dy fshatra të Klosit, i cili është qyteti më i prekur. Në Bejnë e folën me Mersin Hoxhën, banesa e të cilit është shpallur e pabanueshme, por së bashku me gruan invalide, ai ka braktisur çadrën pasi është pamundur jetesa aty. Ai ka vendosur të qëndrojë në shtëpinë e tij e cila mund të bjerë nga një lëkundje tjetër. Të merë bura, rritë qatër, nuk rritë qatër, i në cëpherë, i më të rishë në jetë me të smunë, me invalidë. Po me frikë rrimë, nuk dështë me frikë, ku të shkej? Në odhin, pak të në di që së më gjenë marak. Po të vdekin e kom sigur, ma se më lidhë më mori komplet, ku të shkejnë? Në të njëjtën situatë ndodhet edhe familja Mehmet Kacelit, i cili jeton në fshatin Bel. Shtëpia e tij u shkatërrua në 26 nëntor dhe ai jeton prej asaj dite në çadër. Këtë jam moshë ti. Ti pe holle të rejtuar, e unë qadër, lekë shkom me bon shpejë, një ka gjellë. Tumë pa qëtë me sa duket, nuk do të hekë dërë për kësaj. Por Mehmeti nuk e ka pritur ndihmën e shtetit disa metra poshtë banesës së vjetër, a i ka vendosur të ndërtoj shtëpinë e re, i ka lënë për gjysë punimet pasi nuk ka më para. E sigurt është që familja Mehmet Kaceli do të kaloj përsëri dimrin në çadër, ndërsa familja Hoxha në shtëpinë e tyre, e cila është e pabanueshme, me shpresën që të mos ketë një tërmet tjetër, pasi do të ishte fatal për ta. Jo gjithçka mund të paraqitet në një kronikë televizive. Prandaj un kolegun Xhevair Xhabina e kanë ftuar në studio në Radar për të më treguar pak më tepër rreth asaj çfarë pa në dy fshatrat e zonës së Dibrës, në zonën e Klosit. Në mos gaboj Xhevi, ishin Bejnë dhe Bel fshatrat ku ti ke qenë sot. Të dy këto fshatra, situata në fakt ishte e vështirë për dy familjet që ne vizituan, pasi janë dhe 55 të tjera që kanë të njëjtin problem. 57 në total. 57 në total. Në shtëpinë e Mersin Hoxhës gjendja ishte më e rëndë në fakt, pasi ajo shtëpi kishte një shirit ku nuk lejoj që ty e brënda, për shkak se nga momenti moment mund bjeri, por për sëri a i së bashku me bashkëshorten e ti, kishte vendosur që ty një në shtëpi pas jetesa si pas ti në qadrën që gjithse ishte 10 metra gatrore, kishin pa mundur tjetoni. Ata sa banor ishin në brënda familjes, dhe me thënë sa veta ishin në familje? Ata ishin vetëm dy pjestar të familjes, pasi fëmijet i kishin të larguar jashtë shtetit, jetonin jashtë vëndit. Jetesa ishte vështirë për shkak se edhe bashkëshorten e kishte të paralizuar. Kjo e bënte pa mundur qëndrimin në çadër për të. E njëjta situatë ishte në fakt edhe në fshatin Bel, ku familja Mehmet Kacelit për një vit jetonte në çadër. Situatë mjaft e vështirë për të, e pamundur ishte edhe ndërtimi i shtëpisë së re, pasi ai, le të themi, kishte ngritur vetëm muret dhe tani kërkonte që të bënte një çatitë, për këtë arsye kërkonte edhe ndihmën e pushtetit lokal. Por duke qënë që janë disa
procedura, le të themi, disa burokraci. Tani, më shpjego pak më tepër. Pse, kur janë dëmtuar 57 familje dhe banesat e tyre nga tërmeti 26 nëntorit, pikërisht në zonën e Klosit, në zonën e Dibrës, ato nuk janë përfshirë në të gjithë planin dhe hartën e rindërtimit. Çfarë klauzole, do me dhenë, ka pasur që qeveria i ka lënë këta jashtë hartës? Tërë fill pas tërmeti, qeveria shpalli vetëm tre zonat të cilat ju atribua gjendja jashtë zakonshme, ishte Tirana, Durrësi dhe Lezhë, Dibra u la jashtë kësaj. Pati debate në atë ko për lënjen jashtë të Dibrës, apo ishte... Duke qënë që ishte fokusuar e gjithë vëmëndja të këto tre qarqe, nuk është se u morë njëri shumë. Me gjitha të, Bashkia e Klosit ka bërë disa kërkesa pranë Ministrisë Financave dhe Ministrisë së Rindërtimit, për ta përfshirë dhe të paktën qytetin e Klosit, sepse duhet thënë që dëmet më të mëdha në Dibër janë në qytetin e Klosit, pasi bashkia e këtij qyteti është mjaft e vogël për të përballuar një faturë kaq të madhe. Janë kosto të mëdha financiare. Por përgjigja ka qenë negative, për këtë arsye... Ka pasur një shpjegim përgjigja negative? Duke qenë që të tre le të themi qarqet ishin përcaktuar më parë se kush përfitonte, se kush përfitonte nga emergjencat, nga gjendja e emergjencës. Fqarku i Dibrës ka një procedurë tjetër, do të jetë le të themi Ministria e Mbrojtjes ajo që do të përcaktojë se sa shpërblim ata marrin, por duhet thënë që ato sipas ligjit për emergjencat civile marrin 50% të dëmit të shkaktuar. 50% tjetër kush duhet ambuloj? 50% tjetër duhet ambuloj vetë personat të cilët janë dëmtuar shtëpitë. Megjithatë duhet thënë që gjendja në këto dy fshatra, por edhe në të gjithë zonën e Dibrës ishte mjaft e vështirë. Pasi dihet që atje bën një dimër mjaft i ftohtë dhe për këtë arsye ata kërkonin, të gjithë kishin të njëjtën fjali që kërkojmë të paktën një shtëpi ku të fusim kokën, duke mos pretenduar shumë. Çfarë të tha prefekti? Domethënë për te sinkronave që ishin pjesë e materialit që sapo pam. Domethënë çfarë përpjekje të paktën kishin bërë autoritetet vendore aty për ta zgjidhur problemin e këtyre njerëzve? Në mos për t'i futur në hartën e rindërtimit, të paktën suportonin atë 50% tjetër apo t'i sigurojnë një streh për këtë dimër? E thash, ata janë të kufizuar nga ligji për emergjenca civile, i cili njeh vetëm 50% të dëmit. Kjo më pas do të jetë edhe mbështetja e pushtetit lokal, por duhet të thënë që bashkia Klosit tash buxhet ka dhe nuk mund ta përballoj një faturë të tillë. Sa shkon fatura financiare për gjithë dëmet që ka, po themi zona e Dibrës dhe Klosit, me të dy fshatrat po edhe me qytetin. Pak a shumë nëse ta kanë artikuluar. Le të themi që banorët pretendonin që do të merrnin diku tek 2 milion lekë të rinj, domethënë 20 milion lekë të vjetra për shtëpi. Por duhet të thënë që disa shtëpi ishin 2 ose 3, duhen rindërtuar nga para. 2 ose 3 katë, kështu që është e pamundur që të bësh një llogari till, megjithatë Megjithatë, ata pretendonin që të paktën të rimbursohesh diçka në mënyrë që të përfundonin ato shtëpi që kishin nisur vetë. Pasi në një nga familjet që ne ishim, ata e kishin nisur banesën vetë, por në pamundësi financiare nuk e kanë përfunduar dot. Dhe vazhdojnë të jetojnë në çadër. Do me thonë, si përfundim, edhe mbasi kanë kontaktuar me ty, ata çfarë do të bëjnë? E kanë fjalën dhe për banorët edhe për autoritetet. Do të presin këtë skemën e re të përfitimit me 50% ku futet në lojë Ministria e Mbrojtjes? Apo do të kërkojnë që të futen, të bëjnë ndoshta më shumë përpjekje për të futur në hartë të rindërtimit? Sot Bashkia e Klosit ka pasur një mbledhje të Këshillit Bashkiak. Aty është vendosur lista përfundimtare që përfitojnë, pastaj kjo listë do t'i kaloj prefekturës. Prefektura do tjetë ajo që do t'ja dërgoj Ministrisë Mbrojtjes. Që do thotë burokraci pa fund, kjo histori mund të zgjasë me vite. Do t'ja ridërgoj përsëri prefekturës, ku do të rimbursohen edhe dëmet e shkaktuara. Është një procedurë që zgjat, kam përshtypjen që këto familje do t'a kalojnë përsëri këtë dimër në çadra. Është fatkeqësi e madhe, do me thëmë, po unë nuk e di në qofë se si zona e Dibrës apo e Klosit, ka edhe zonat të tjera në Shqipëri që nuk janë futur të kjo harta e tre zonave, po themi, më të prekura nga katastrofa. Në fakt, janë edhe disa zonat tjera, por që nuk janë pjesë e këti tërmeti, edhe me që informacion kam edhe zona e Korçës, është duke qënë që... Floqin në Korçë, është ka të njëjtin problem, por... Nga një tërmeti i para pakohësh. Nga një tërmeti i para nëntorit, ka qenë diku në qershor të vitit 2019. E kuptojmë, ne me siguri gjatë ditëve që do të vinë, do të interesohemi për të kuptuar çfarë zgjidhje do të ketë për qytetarët e Dibrës, por edhe për qytetarët e Floqit, të cilët nuk janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, por fare mirë mund të ishin bërë pjesë e këti vrullit madhë për indërtimin për tërmetin e 26 nëntorit. Unë të falenderoj shumë Xhevi që ishe me mua. Ndërkohë që ne do të vijojmë me një tjetër material, do të shohim një vit më pas një nga vendet që na bëri më shumë, po themi, na tronditi më shumë, na bëri më shumë për qarë,
ishte një nga familjet nga të cilat dolën tet arkivol, besoj e mbani mend të gjithë, familja Lala, një vit më pas aty rënojat janë pastruar sigurisht, afërmit janë larguar, duke lënë në themelet e shtëpisë vetëm lule. Nuk e di si ta poshkruaj atë ditë. Edhe këtë ditë që jemi kthyer këtu. Masi viti. Blerimi, djali i familjes Lala, e ka të vështirë të flasë për ditën kur brenda pak sekondave humbi tet anëtarët e tij në godinën 4-katshe, kur toka u drodh nga tërmeti në të gdhirë të datës 26 nëntor 2019. Mbushet me lot kur kujtimet për të dashurit e përfshin, edhe pse ka përjetuar tragjedinë, mundohet të gjej forcën të përballoj jetën. Jeta për ne akoma nuk besojmë se çka ka ndodhur, por mundohemi të tashtim veten, të japim forcë për fare. Sidomos Albertit. Mundohemi të ecim për para. Blerimi mundohet të rrëfej si e mësoj fatkeqësi një vit më parë, ndërsa tregon se vëllai Alberti, i cili i mbijetoi tërmetit, që prej asaj dite është me trauma. Unë ka lëmë vllau që ka humbë fëmijët, ka humbë këtë familje. Pastaj, se di, nuk e di si kam arritë në aeroport të Romës, me makinë, nuk e di, as vetë se di. Po, i mbijetuari si është momentalisht? Nga gjendja shëndetësore është mirë, nga psikologjika është ankohra, ka trauma. Shumë keqë, ku më ndohë të higin 8 pjestarë familje, kanë qenë 5 një për mbesa. Nusja vlaft, nana vlaft, si mund t'jesh nga në psikologjike. Kur e pyesim nëse shtëpia ishte ndërtuar me të gjithë kushtet teknike të projektimit dhe të zbatimit të ndërtimit, nuk ka çfarë të tregoj, por thot se... Shpia, ku sa ti, unë ne kemi dhe një firme, është ndërtuar, pasaj gjëra tira i din në shtetin. Mëngjesin e zita asaj dite, kur kemi mbritur në këtë zonë, banesa e familjes Lala mbaj ende në këmbë, dhe dëgjoheshin ende zëra nga poshtë rënojave. Por, rreth orës 10, gjithçka u zhduk dhe banesa 4-katshe mori brenda saj 8 anëtarët e familjes Lala, mes të cilve dhe 5 fëmijë. Tani, nga ajo banes nuk ka mbetur asgjë. Ndërsa të mbijetuarit e familjes nuk kanë pranuar të vijojnë jetën mbi këtë truall, miq dhe familjar kanë vendosur lule aty ku vitin e shkuar u shëm në tokë banesa e tyre. Vërtet ka kaluar një vit nga tërmeti 26 nëntorit, po për disa familje në zonat ndryshme të Shqipërisë duket sikur tërmeti ka ndodhur dje. Edhe ne të ABC-s kemi shkuar në fush Milot, kemi qenë në familjen Murati, e cila vazhdojnë që të jetojë midis çadrës edhe gërmadhave të banesës së tyre. Ata presin shtëpitë e reja, por ende aty nuk ka filluar as shembja e godinave të dëmtuara nga tërmeti. Pas tërmetit, në familjen Murati në fush Milot të Kurbinit, asgjë nuk ka ndryshuar. Shtëpia e tyre u dëmtua rënd dhe u shpall e pabanueshme, që prej asaj kohe 6 pjesëtarët e familjes janë të detyruar të jetojnë në çadër, të cilin e kanë vendosur në oborrin e banesës së shkatëruar. Tahir Murati tregon se jeta në këto kushte, gjatë këtyre muajve, ka qenë mjaft e vështirë. Shteti për këtë po hesht. Enver Hoxha me forcat që kishte për 3 muaj mlodhi ustallart nga gjithë Republika dhe për 3 muaj eliminoi pasojat e tërmetit Lirë Shkodër të 79-s, bashkia e Laçit me ato nima që ka pas. Konkretisht? Po, me ushqime, me nima ushqimore. Mirë po... Përballu? Nuk përballohen kushtet e jetesës. Bashkia e Laçit është e pafuqishme sot sepse pritet vendimi nga Këshilli i Ministrave dhe nga Ministria e Rindërtimit për ndërhyrjen në banesa. Dese i 4 për të shem, më ka njoftu bashkia, unë kam shkull komplet pemet që kam pastu në bord për të liru, për të prunë bazën materiale për shpinë dhe akoma nuk ka kërkosh. Thot se ndihma ka qenë minimale nga njësia administrative. Bëhet fjalë vetëm për disa qese ushqime. Murati thot se duhet ndërhyrje nga qeveria, pasi bashkia nuk i ka mundësi të vijë në ndihmë banorëve të tërmetit. Më kritike shprehet bashkëshortja e Tahirit, Dëshira.
ajo thot se ka humbur shpresën, pasi edhe ndihmat janë darë në mënyrë selektive. Spaj ku shpane, jo, sa i nga zhella kena dhek. Ja e pëzuta me drone gjenë ku doj, me drone moqinën, ku doj vakatan, i kanë dhe vetë ata. E kanë për, për nesë kanë pajtë, mama ishte për ti shohë, për ti haladisur, sësa për mi mbrejtë. Në kushtet të varfërisë ekstreme, më e moshuar e shtëpisë nuk ka pranuar të dalë nga banesa që rrezikon të shëmbet. 90 vjeçaria qëndron në banesën e dëmtuar. Për të është më mirë të jetojë këtu se në çadër me familjarët e saj. S'kam frikë hiç, se çardhë sun rraj. Atë ja sun rraj në nalët frema. Po të mëzaje, s'bën shpërgjë. Jo, në mëzaje të asisan. S'kam dalë, se s'kam kumë nejtë herë. Kem ven, hajde, për këtë rajë. Më qadër? Jo, më qadër, së rajë. Familjarët thonë se i presin ditë vështira. Ata i lutën Zotit që të mos të përballoj një tjetër dimër të ashpër, me errat të forta apo temperatura në 0 gradë. Premtime pati shumë gjatë këtij viti, edhe drejtues të prokurorisë premtuan se do t'ju shkonin hetimet deri në fund pas tërmetit të 26 nëntorit, po sot që flasim, është vetëm një person në burg, të gjithë të tjerët janë liruar. Raporti në vijim është i gazetares Glidona Daci. Kudo që prokurorët do verifikojnë, do mbledhin prova se ka element të përgjegjësisë penale, nuk do ketë hezitim për asnjë. 12 ditë pas tërmetit të 26 nëntorit, kryeprokurori Çela deklaroi se do të vihen para drejtësisë të gjithë personat përgjegjës për dëmet që shkaktoi tërmeti, i cili mori 51 jetë njerëzish. Prokuroria e Krujës sekuestroi të gjithë dokumentacionin nga njësitë vendore për dy pallatet peskatshe ku humbën jetë 24 banor. Ato ishin ndërtuar përpara viteve 90. Edhe pse ka kaluar një vit nga kjo tragjedi, prokuroria ende nuk i ka mbyllur hetimet. Vetëm 10 persona janë në hetim për dëmet e shkaktuara në shkollën Ramazan Jangozi. Organi akuzës ka provuar se bashkia e kishte marrë në dorëzim këtë shkollë pa raportin sizmiologjik dhe teknik. Po ashtu nga hetimi ka rezultuar se në shkollë do të kryeshin vetëm riparime dhe jo ndërhyrje që të garantonin qëndrueshmërinë e godinës. Hetimi ka provuar se njëra nga kompanitë fituese të tenderit ishte e përjashtuar nga e drejta për të marrë pjesë në tendera publike. Për këtë arsye janë vënë në hetim 10 persona fizik dhe juridik për akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimi formularve dhe stampave. Ato janë projektues, mbikëqyrës, kolaudator, administrator dhe funksionar të bashkisë së Krujës. Nga prishja e banesave në Durrës humbën jetën 24 qytetarë. Më 14 dhjetor u arrestuan 18 persona me akuzat, vrasje me dashje, falsifikim dokumentash e shpërdorim detyre. Muaj pas muaj nisi lirimi i tyre. Aktualisht në burg ndodhet vetëm një person. Ndërtuesi i vilës ku jetoi familja Lala, e cila humbi 8 pjestar. Mbi Ramis shehun rëndon akuza e vrasjes nga pakujdesia. Kjo prokurori ka marrë 16 të pandehur, kryesisht ish funksionar vendor. Dosja është dërguar në gjykat dhe pritet nisja e gjyqit. Në bazë të hetimit u provua se shkak për shëmbje të objekteve ishin cilësia e dobët e materialeve të ndërtimit, katet, shtesë, kryerja e ndërtimeve pa respektuar rregullat, normat dhe standardet në fushën e ndërtimit dhe mungesa e studimeve sizmiologjike. Dëmet të tërmetit të 26 nëntorit pati edhe në kryeqytet. Një vajzë humbi jetën në zonën e kombinatit. Në 15 janar u lëshuan 42 urdhër arreste, por u prangosën vetëm 31 persona. Dhe në këtë rast, akuzat ishin të njëjta, shpërdorim detyre e falsifikim dokumentash dhe ndërtimi palishëm. Dhe në këtë hetim, gjykata nisi të lirojë të prangosurit duke jetuar në gjendje të lirë. Aktualisht është vetëm i pandehur i cili do të gjykohet i lirë. Naim Shehi është pronar i një furre buke në vorë. Ai akuzohet për ndërtim të palishëm se ndryshoi strukturën mbajtëse të pallatit, ku ndodhej dyqani i tij. Të gjithë gazetarët e redaksisë në ABC kanë qenë sot angazhuar për të parë se si janë sot banorët e prekur nga tërmeti i një viti më parë. Maksi Rama këtë herë ka biseduar me 10 banorë në Manës të Durrësit, të cilët vijojnë që të jetojnë në kontenier në oborrin e shkollës, ndërsa shprehen se jetesa është shumë e vështirë. Si
ka qenë jetesa për ju dhe si kujtoni tërmetin e 26 nëntorit të 2019? Me kujtu tërmetin e 26 nëntorit më të merë. Se unë që kur kara tërmeti, kalovë dhe në një paralizë, në këtë. Me jate, kalumë në për qadra, nga qadrat në prunë këtu, merë jemi t'i pa, më thënë drejtën. Ne me smumë edhe nga këto kocinerat fare, jemi bojë, gjysë robë jemi bojë. Asë një gjysë në bojë. Sa kanë anë, në kanë pyta një këtë edhe, një të shi jemi e koma më shirë zotit. Tu së du të dim fare se jemi, jetone me forësët e juja, thotë. Mi pension i kine 10.000 lekë. Po u qmanda, mi ku truli, mi ku. Mi kë jetoni? Vetëm. Ja, vetëm, që shite. Gjurë me madhe, gjurë, nuk dorem koka në dhem për zotin. Unë e së murja me tension, po me zemër, po me shkop, po me këmët jam. Me zihec, shumë me vështirë për mua. Shumë keq, shumë me vështirë. Gjatë saj për ju dhe nuk ardha s'kush për t'ju thënë që do sistemoni diku tjetër? Jo, asni. Sa familje kanë jetuar të ky pallat më përpara? Kanë jetuar 20 familje. Aqë ka qenë si 5 kaqë, më fjallë 20 familje kanë qenë. Ku po jetojnë të familje sot? Ku janë shpërndarë? Një pjesë jenë në kontener, një pjesë i punojime me qera. Në një vjetorin e tragjedis, Kryeministri Edi Rama nuk ishte në Shqipëri, a i ju drejtua popullit për mes një videoklipi të regjistruar më herët, dërsa vetë u shfaqë në mesdit nga Abu Dhabi, ku tha se kishte shkuar për të firmosur një marveshje si pasë cilës Emiratet e Bashkuara Arabe do të rindërtojnë 2.000 apartamente të dëmtuara nga tërmeti në Durrës. Ndërkohë kisha një frikë që diqme nga vetmia. Këtë mëngjes, kryeministri u shfaq përpara shqiptarve përmes një video të regjistruar dhe të kuruar, për të rrëfyer se si ishte ndjera ai fiks një vit më parë, kur tërmeti i Vdekiprurës shkundi Shqipërinë. Kanë qenë ditët dhe netët më të çmendura të jetës time. Pak më pas, Edi Rama duhet të ishte në parlament për të përgjigjur në një interpelancë për pandeminë. Të paktën, kështu u njoftua zyrtarisht një ditë më parë, në shkresën e firmosur nga Gramoz Ruçi. Ftoj kuvendin të mbajmë një minutë heshtje. Por kuvendi vijoi punimet pa kryeministrin dhe ky i fundit u shfaq në Abu Dhabi, drejt të cilit u udhtoi në mënyrë të paplanifikuar bashkë me Erben Ahmetajn. Rasia e desh që sot në një vjetorin e tragjedisë tërmetit të jem këtu në Abu Dhabi, Emiratet e Bashkuara. Arsyeja zyrtare që jep i pari i qeverisë është të rindërtimi. Për firmosur marveshjen e financimit dhe ndërtimit të 2.000 apartamenteve të reja në Durrës. Por, Emiratet e Bashkuara do të përfitojnë kështu dhe një investim strategjik në vendin tonë. E duke e nisur nga Durrësi, ku parashohim një investim të parë të madh për transformimin e portit të madhrave në Durrës, në një nga portet më të bukura turistike të Mesdheut. Në fund, kryeministri nuk harron të shes shpresë. Më të keqen e kemi lënë pas, më e mira është e gjitha për para nesh. Nuk ka munguar në daljet publike afër familjeve të dëmtuara nga tërmeti edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ai ka qenë sot në Thuman, ka vizituar familjen e Bujar Çukës që humbi gruan edhe djalin. Basha ka folur si kryeministër dhe ka premtuar se do të bëjë të pamundurën që t'ju jap zgjidhje banorve që humbën banesat nga tërmeti. Përgjigje e shtetit që ashtu siç po merret me ndërtimin e të gjithë Thumanës, të ketë edhe pak përgjegjësi në lidhje me dhe të vepar përgjegjësisë më saktë të gjitha ata persona të cilët ishin përgjegjës dhe erdhën aty për të parë banesa të cilët realisht ishin pa banueshme, dhe të vendosen para përgjegjësisë dhe të marrin ndërimin që meritojnë. Po, do të thonë, sot është bërë një vit nga tërmeti 26 nëntorit dhe asnjë lloj masi nuk është marrë në lidhje me këtë tragjedi që në ndodhi. Me vërtet kjo ishte një tragjedi që erdhi nga natyra, por nuk duhet të thënë vetëm kaj, sepse një peshë të madhe, ashtu siç po e konsitoj dhe po e theksoj, e pati edhe përgjësia duke filluar që nga qeveria, kryetari bashkisë, i bashkisë edhe e gjithë administrata e komunës të Thumanës. Tërmeti i ka të vërrikut, në më të do mëndës, i dha shenjat e para. Erdhën shpinën u shkatru komplet.
Rata me rinjë se shatorit, u shator komplet, erdhëm për zdyti. Tharë, pse keni ardhë? Keni ardhë i staf i minu bashkis, erdhëm me pat dëmet. Tha këtë ratë kemi servizisht, do bëjmë diçka për ju, tha. Më thirën, kemi një bashkia, do të dalish nga shpia, se tha, ti tha, shpjet e pabanushme. Pastaj, gjithë për mishera, gjithë për mishera, tha më prit një mujtë, dëmujtë, tre mujtë, se bëha zë njështë. Edhe, ja ku jena, sot. Do të ishim pak në të kushtë, po të ishim kërku pak kujdesim e të. Sot bashkë me ushlimet e mija për familjet e viktimave dhe me dëshirën për të dhënë forcë çdo kujt në emër të gjithë shqiptarëve, dua të shpreh edhe një herë indignatën që një vit më pas kemi shumë fjalë e pak punë, kemi premtime të pambajtura dhe kemi mijëra familje që gjenden në një situatë shumë të vështirë pas tërmetit, pa banesa të sigurta, me një gjendje ekonomike të rënuar. Dua të zotohem sot për një vjetor të tërmetit që do të bëjmë gjithçka që t'i japim fund kësaj katastrofe në vazhdim. Do të bëjmë gjithçka që njerëzit e dëmtuar nga tërmeti të marrin ndihmën e merituar. Do të shkojmë në Durrës, një vit pas tërmetit, duket që përveç gjithë investimit të qeverisë apo autoriteteve vendore, aty ka akoma probleme shumë të pasgjidhura dhe janë shumë banorë të cilët vazhdojnë të kërkojnë të drejtën e tyre, nëse duhet jetojnë në pallatet e dëmtuara nga tërmeti ose jo. Ka pasur shumë kolegë gazetarë që i janë rikthyer problematikës së Durrësit dhe do të veçoja një shkrim, kakofonia e ekspertizave mban pezull të dëmtuarit nga tërmeti i Durrësit, një shkrim i reporter.al dhe pikërisht gazetarin e këtij shkrimi, Geri Emiri, unë kam ftuar në radar për të kuptuar pak më tepër se si është situata aty. Geri është një djalë nga Durrësi, kështu që jo vetëm tani, por gjatë gjithë vitit që nga 26 nëntori e ka përjetuar dhe e ka ndjekur se çfarë ka ndodhur me tërmetin edhe pas tërmetit. Geri, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, Jonida, faleminderit për ftesën. Kjo problematikë e këtij shkrimi është një problem që i ka shoqëruar banorët e Durrësit gjatë gjithë këtij viti, po me sa duket banorët e disa pallateve vazhdojnë akoma të jenë në përplasjen e ekspertizave të cilat kundështojnë njëra tjetrën. Më tregu pak më tepër. Është e vërtet, në fakt nuk është më një fenomen i veçuar, po themi muajt e parë pas tërmetit ishte një fenomen i cili lokalizohej në disa prej pallateve, por banorët e Durrësit normalisht që pritën për të marrë një përgjigje përfundimtare për banesat e tyre, dhe pikërisht sot një vit pas tërmetit, ne shohim që një pjesë e kusinderueshme e pallateve në Durrës bëhet fjalë për fat keq për pallatet e ndërtuara pas vitit 2010, pra janë ndërtime të viteve të fundit që duhet ishin ndërtime bashkohore. Për fat keq një pjesë e tyre janë kolauduar, pra është certifikuar nga Bashkia e Durrës që mund të jetohet në to. Dhe kur ti thua që mund të jetosh, jep dhe garancinë që këto godina përballojnë tërmetin dhe ato janë projektuar deri në 9 pallë dhe fatkeqësisht ne shohim që një pjesë e mirë e tyre, përveç se kanë shembje në muraturë, dëmtime strukturore, rënje shkallësh dhe janë inklinuar, pra janë anuar godinat, si pasoj po themi e mungesës së pilotave që ishin projektuar por nuk janë vendosur. Ky pallati që po shohim në foto, që është po themi një nga pallatet që u janë ngelur në mendje të gjithëve për mënyrën se si është shkatëruar në pjesën më të madhe të tij edhe në fasadë pas tërmetit të 26 nëntorit. Është në këto pallate që ka këtë problematikën apo është zgjidhur çështja e këtij? Po pikërisht, dhe kjo është një ndër pallatet po themi që banorët sot nuk kanë një përgjigje përfundimtare. Jetojnë dot apo nuk jetojnë dot aty? Domethënë nuk kanë një përgjigje zyrtare. Për shkak të kësaj pritjes filice, ata që banojnë në katet më të larta që kanë pasur dëme më të vogla, një pjesë kanë dënjuar po themi që të rikthehen në banesë, ndërsa katet e para dhe deri në katet po themi të mesme pallate ata si e çojnë ndërmend që të futen aty. Ku jetojnë këta njerëz sot? Një pjesë e tyre jeton përmes mbështetjes nga qeveria me bonus qiraje, por fatkeqësisht banorët cilët nuk janë të bindur nga akt ekspertizat e hartuara nga Instituti i Ndërtimit, nuk mund të rikthehen në këto godina sepse ata nuk kanë siguri për jetën e tyre. Dhe Bashkia e Durrës, ashtu si dhe bashkitë e tjera, ndërpresin bonusin në qeras, në momenti që këta janë klasifikuar në kategorinë dëmit të vogël, që është DS1, DS2, apo kategorinë dëmit të mesëm, që është DS3. Pra praktikisht bashkia i lovron grandin, janë përfitues dhe i jep po themi drejtën që të futen tek këto apartamente dhe ndërpret bonusin e qiras. Por nga ana tjetër, realisht kosto i riparimit të tyre kateve nuk mund të shkojë në 500.000 lekë, është absolutisht. Ti thua në shkrim, domethënë që në titull që ka një kakofoni të akteve të ekspertimit nëse këto janë të banueshme apo jo. Domethënë gjithë ky vlerësim i DS1, DS2, DS3, për të kuptuar janë të jetueshme apo duhen shëmbur dhe duhen rindërtuar nga e para. Ka vërtet dy akte për shembull për një pallat, për një ndërtim, dy akte ekspertimi që kundërshtojnë njëra tjetrën të
dalë nga njëti institucion? Pikërisht sot në faqen reporter.al të publikimin në shqip. Kemë vete dokumentet të tjera? Po, të medias Birn Albania. Uh-huh. Ne kemi publikuar rastin e një godine në Durrës, uh-huh. e cila gjendet pranë drejtorisë suksesive të kanalizimeve në Durrës. Është një pallat i cili ishte 12 katësh, i ndarë në 3 pjesë, 3 seksione, ku jetonin rreth 300 familje, pra rreth 300 apartamente. Dhe çfarë ndodhi? Me të njëjtën akt, po themi konstatimi, me të njëjtën akt ekspertizë të thelluar që ishte përgatitur nga besoj janë të dallueshme, nga inxhinierët të cilët ishin kontraktuar nga Instituti i Ndërtimit, me datë 20 shkurt, me të njëjtin numër protokolli, po themi njëra akt ekspertizë brenda ditës sot që pallati ka dëme dhe do riparohet, pra nuk do prishet për do riparohet dhe banorët do kthehen atë, dhe po një dokument i njëjtë me të njëjtën numër protokolli dhe me të njëjtën datë, po me 20 shkurt të 2020-s, thotë që ky pallat duhet prishur për arsye se nuk është i riparueshëm. Pra si është e mundur që paraditë Instituti i Ndërtimit thotë që ky pallat duhet prishur dhe pasdite Instituti i Ndërtimit thotë që ky pallat ekspertët thot, janë të njëjtët apo janë emra të ndryshëm? Janë të njëjtët ekspertë, të njëjtët, të njëjtat emra? Është e njëjta përmbajtje, vetëm konkluzioni ndryshon. Pra, po themi, ekspertët e kontraktuar nga Instituti i Ndërtimit kanë bërë akt ekspertizën e thelluar. Njëra akt ekspertizë e thelluar për të njëjtën godinë thotë pallati mund të riparohet dhe vlera është më vogël se 70% e ndërtimit dhe po të njëjtën ditë një akt ekspertizë duhet thotë që pallati duhet prishur sepse nuk mund të riparohet. Dhe sot godina është hedhur në erë me 130 kg eksploziv në fillim të muajit tetor, pra janë 200 familje që sipas institutit pra oponencës teknike që ka bërë Instituti i Ndërtimit, dhe akt ekspertizës thelluar nga specialist privat, 200 familje do hynin paradite në atë pallat, sepse këta dhanë, po themi, me vull dhe me firmë, dhanë miratimi që është garanci, sigur. Pas dite, ata ndruan mendje, se kështu i bje, dhe nxjerrin, aq më shumë që nxjerrin një dokument tjetër, një oponencë teknike që thotë, jo, pallati duhet prishur, se është i pariparueshëm. Dhe janë të njëjtët emra, të njëjtët njerëz që kanë bërë dy ekspertiza të ndryshme, brenda 24 orëve, brenda ditës. Ke pyetur je interesuar, domethënë i ke kontaktuar këta ekspert, apo të paktën institutit? Po, ne kemi bërë një kërkesë për koment, së pari po themi specialist pavarur, avokat, njohës të ligjit, konstatojnë që dy akt, pra dy oponenca teknike, për të njëjtin akt konstatim dhe akt konstatimet vetvete, me numër protokollit njëjt, me datë, muaj dhe vit të njëjt, njëri prej tyre është i falsifikuar sipas tyre. Pra njëri prej tyre është përdorim të tyre. Sepse nuk ka mundësi që dy dokumente... Po cili dyshohet që të jetë i falsifikuar, ose cili të paktën ekspertët mendojnë që ka logjik të falsifikohet, a i që pallati nuk vlen, apo a i që pallati është i banushëm? Praktikisht i bie që po themi oponenca teknike dytë hedh poshtë oponencën teknike të parë. Megjithatë kjo është një punë timore që duhet vërtetuar. Ne kemi bërë një kërkesë për koment Institutit Ndërtimit prej disa ditësh dhe ata deri në momentin e publikimit të shkrimit nuk është se kanë kthyer një përgjigje, por për më tepër ne sot kemi nxjerrë një shkrim tjetër tek Birn Albania dhe kemi zbuluar që kontrolli i lartë i shtetit në një auditim që ka bërë për performancë në vitet 2015-2018 dhe ka publikuar pak kohë pas tërmetit shtatorit, ka zbuluar që specialistët i Institutit Ndërtimit, drejtoria e oponencave që vendos për miratimin apo jo të akt ekspertizave që vendos për fatin e pallatit, shembi apo riparim, po themi, kanë probleme me formimin e tyre dhe kontrolli i lartë i shtetit ka gjetur se nga 16 punonjës që ka kjo, po themi, ky departament, drejtoria e oponencave teknike, 7 punonjës nuk kanë licencën për projektim, megjithëse shkriteri kërkuar. Ndërkohë 5 punonjës tot janë të sapo diplomuar dhe pa eksperiencë në fushën e projektimit. Deri në çfarë keni këtë investigim? Do ta çonim tutje, besoj do të kontaktoni pse ka ndodhur kjo gjë, domethënë si ka mundësi që të shkelet një kriter i domosdoshëm? Po patjetër, ne që për, po themi mëngjesit të 26 nëntorit i ndjekim këtë temë, është një follow-up i vazhdueshëm që ne e bëjmë absolutisht. Ka pasur ndonjë reagim? Po themi reagime për mirë ka pasur absolutisht, shkrimet kanë dhënë dhe efekte pozitive, institucionet po themi kanë ndryshuar dhe qëndrim. Është zgjidhur ndonjë nga këto çështjet apo të paktën ti shpreson që me mënyrën se si ka qenë reagimi ndaj shkrimeve edhe ky rast po themi i përplasjes së akteve të ekspertimit do të marrë një zgjidhje, do të ketë një reflektim? Unë besoj që ka dhe një kontribut investigimi që ne kemi bërë kryet herës për pallatin që është shembur, i cili po themi banorët trajtuan shqetësimin e tyre që nuk ishin dakord me akt ekspertizën e thelluar dhe sot ai pallat është shembur. Patjetër që besoj çdo shkrim, çdo kontribut i medias, si shoqërisë civile, i njerëzve të ligjit është një po themi kontribut i rëndësishëm për ndryshimin e padrejtësive që mund bëhen ndaj banorëve në Durrës dhe jo vetëm. Sidomos në një rrëmuj të tillë siç ka qenë kjo e një viti pas 26 nëntorit. Jo vetëm në Durrës, por në të gjitha zonat e prekura nga tërmeti. Kërkesat, presionet e banorëve nga ana tjetër, aktet e ekspertimit, domethënë, akoma nuk mund ta quajmë një histori të mbyllur apo që ka marrë rrugë për ndërtimin dhe unë të falenderoj që ishe me mua, po dua të qëndrojmë pak bashkë për të parë tani
Edhe për ta mbyllur të paktën për edicionin e sotëm, për radarin e sotëm, të gjithë historinë e një viti pas tërmetit të 26 nëntorit me këto foto që na kthejnë 365 ditë më parë. Është pikërisht janë pikërisht momentet e shkrepura nga fotoreporterët që kanë qenë aty në vend ngjarje. Falenderojmë Lësan për këto foto, foto të cilat realisht na kujtojnë edhe një herë se çfarë përmasash kishte kjo tragjedi që la pas 51 viktima. Besoj Geri, ti i ke përjetuar, ke qenë, domethënë ke qenë në Durrës, ke jetuar aty gjatë gjithë këtyre viteve dhe i ke parasysh mirë për cilat vende bëhet fjalë. Ku janë shkrepur këto foto. Nëse mund kujtoj në orarin që ne jemi tani në transmetim, ne kemi qenë duke pritur të paktën tek lagja 18 Durrës, prisnim grupet e kërkim shpëtimit shqiptare dhe tuaja, të cilët po themin zirnin personat e mbetur në rënoja, kishte momente shumë të gëzueshme ku ata dilnin po themi të gjallë, siç ishin edhe momente shumë trishta ku plakoste një heshtje, ku dilnin trupa fëmijësh, nënash, njerëzit që kishin ëndra dhe dëshira. Të falenderoj që ishe me mua. Dhe ne do të vazhdojmë më tej. Do t'a lëm pas tërmetin edhe do të kthehemi në aktualitet për të parë ndryshimet e fundit që janë bërë nga Ministria e Shëndetësisë edhe më pas nga ajo e arsimit në lidhje me mënyrën se si do të përshtatet sistemi i ri arsimor pas vendimeve të fundit, duke nisur që nga 1 dhjetori për të shtrënguar masat kundër virusit. Shkollat do të mbyllen pjesërisht. Lajmin e ka konfirmuar sot edhe Ministria e Arsimit e Viskushi, e cila ka bërë të ditur se nga klasa e parë deri në klasën e 5 dhe klasa e 12 do të zhvillojnë mësim normal, siç kanë vepruar deri tani. Udhëzimi parashikon ndryshim për klasat e 6-ta, të 9-ta, të 10-ta dhe të 11-ta. Në muajin dhjetor, nxënësit nga klasa e 6 deri në të 11-ën do të bëjnë vetëm 7 ditë mësim në shkollë. Ditët e tjera, deri në marrjen e pushimeve të fund vitit, mësimi do të jetë online. Kurse nxënësit nga klasa e parë deri në të 5-ën dhe matura do të zhvillojnë mësim në shkolla, siç ka qenë deri më tani. Kjo është skema e re vendosur nga Komiteti Teknik dhe Ministria e Arsimit për zhvillimin e mësimit. Më saktësisht, siç shihet edhe në tabelë, nxënësit nga klasa e 6 deri tek 11-ta do të kenë mësim në shkolla në datat 1, 9, 10, 11, 14, 15 dhe 23 dhjetor. Në këtë skemë nuk përfshihen shkollat publike ose private, që kanë pak nxënës në klasa dhe nuk kanë pasur raste infektimesh nga COVID. Këto shkolla do të avjojnë mësimin normalisht në klasa. Si pas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, çdo të premte, shkolla dhe njësitë vendore të kujdesit shëndetësor duhet të paraqesi një raport për situatën e COVID në shkolla. Drejtoritë e shkollave do të përcaktojnë vetë mënyrën se si do zhvillohet mësimi alternuar mes atij online apo dhe në klasa. 656 raste të reja dhe 10 humbje jete për fatkeq janë regjistruar në vendin ton gjatë 24 orëve të fundit. Të infektuarit e rinj janë zbuluar midis 2174 testimeve të kryera, një numër tamponësh më i ulët se ditët e kaluara. 397 prej këtyre testimeve janë kryer për arsye depistimi, ndërkohë raportohet se vetëm 131 nga këto raste të reja janë në Tiranë. Një numër të madh prej 78 të prekurish nga COVID ka regjistruar qarku i Lezhës në 24 orët e fundit. 10 viktimat janë të moshave nga 44 në 85 vjeç. Mes tyre 3 ishin pacient nga Tirana dhe 3 të tjerë nga Durrësi. Aktualisht në të treja spitalet COVID po trajtohen 469 pacient, 15 në terapi intensive, 4 pacient janë të intubuar. Pas shqetësimit të ngritur disa ditë më parë nga bizneset në vend për udhëzimin mbi bllokimin e llogarive të tyre, të aksionerëve dhe të administratorëve të firmave, Ministria e Financave është tërhequr nga varianti i parë që ka propozuar. Me anë të një njoftimi në udhëzimin e mëparshëm është saktësuar fakti që bllokimi i llogarive të aksionerëve dhe administratorëve do të bëhet vetëm pasi të ketë një vendim të formës së prerë nga drejtësia shqiptare. Ministria e Financave dhe Ekonomisë është tërhequr nga vendimi më parëshëm për blokimin e llogarive të aksionerve dhe administratorve në rast se kompania është debitore. Me anë të një njoftimi, ky institucion bën me dije se ka ndërhyrë në udhëzim dhe ka shtuar në të faktin që blokimi i llogarive të aksionerve apo administratorve do të mund të bëhet vetëm nëse ka një vendim të formës së prerë të gjykatës, me anë të cilit vërtetohet se kanë abuzuar me detyrën që kanë mbajtur. Qëllimi i këtij paragrafi është që të vendosë rregulla sa më të qarta për administratën tatimore dhe subjektet,
ku masa shtrënguese nëpërmjet bllokimit të llogarive të ortakut, aksionerit apo administratorit fillon vetëm pasi të jenë ezauruar të gjitha masat shtrënguese mbi personin juridik të parashikuar ligjërisht. Ky ndryshim ka ardhur pas shqetësimit të ngritur nga grupet e interesit. Disa ditë më parë, 22 dhoma tregtie dhe shoqata të sipërmarrjes i dërguan një kërkesë të përbashkët të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë për të rishikuar këtë udhëzim. Biznesi e ka konsideruar të papranueshëm cënimin e llogarive personale të administratorit, ortakut apo aksionerit të kompanisë lidhur me detyrimin tatimor të kompanisë, pa patur një vendim të formës së prerë të gjykatës, i cili ngarkon me përgjegjësi individuale për pagesën e detyrimeve tatimore. Komuniteti i biznesit në vend ka theksuar se harmonizimi i legjislacionit, zbatimi i drejtit të tij dhe forcimi i shtetit të së drejtës janë ndërparimet kryesore që ndikojnë në përmirësimin e klimës së të bërit biznes. Edhe pse ishte në fuqi për pak ditë, ky udhëzim nisi të zbatohej në mënyrë abuzive në disa subjekte në vend, të cilat përtej krizës si pasojë e pandemisë u përballën edhe me arbitraritetin e administratës tatimore. Pas përplasjes me armë ditën e djeshme në qytetin Elbasanit, policia Elbasanit sot ka arrestuar dy persona të tjerë për atë çfarë ndodhi në afërsi të stadiumit Elbasan Arena. Ata dyshohet se ishin pjesë e grupit që shkëmbeu zjarr në mes të qytetit. Policia Elbasanit ka arrestuar dy persona të tjerë të shpallur në kërkim për përplasjen me armë gjatë ditës së mërkurë në këtë qytet. Në pranga kanë përfunduar Felix Filje dhe Ersi Çekani, të dy nga 21 vjeç. Ata dyshohet se ishin pjesë e grupit që shkëmbeu zjarr në mes të qytetit. Çekani u arrestua nga policia për veprat penale, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe moskallëzim krimi. Mbetet ende në kërkim 25 vjeçari Migert Qosja, që dyshohet se ka qëlluar me armë ndaj Elvis Çaushllarit, duke e plagosur në shpatull. I Riu Menov Konkorçari u dërgua në spital në Tiranë dhe për të gjithashtu policia ka lëshuar urdhër arresti, po ashtu mbetet në kërkim Armand Seveli, i cili së bashku me Migert Qosje ndyshohen për veprat penale, vrasje me dashje dhe armbajtje pa leje. Pas hetimeve, policia bëri të ditur se në ngjarje ishin përfshirë edhe dy të rinj të tjerë që u arrestuan. Përplasja me armë ndodhi mes ditën e së mërkurës, pranë stadiumit të Elbasanit në praninë të qytetarëve të shumtë. 28 vjeçari Çaushllari ka deklaruar se nuk ka konflikte me njeri dhe se nuk i njeh ata që e kanë qëlluar me armë. Elvis Çaushllari është një emër mjaft i njohur për policinë e Elbasanit, pasi rezulton të jetë i përfshirë në disa ngjarje të tjera kriminale në këtë qytet. Këto kanë qenë gjitha materialet e përgatitura nga kolegët e redaksisë në ABC për radarin e mbrëmjes së sotme. Mos harroni, menjëherë pas siglës mbyllse dhe hapësirës publicitare, ju sugjeroj të qëndroni me Habitus. Ne do të takohemi përsëri nesër në të njëjtën orë. Mos mungoni.